Ilirë dhe Malia dhe Kresnik Spahiu paralajmërojnë tërmet për Metën dhe zbulojnë se shumë shpejt do të dalin fakte që është spioni Rusis. Ilir Meta rezulton spioni i sigurimit të shtetit, fakt që për 32 vite e ka mbajtur të fshehtë. Ky zhvillim i bushëm në këtë moment të politikës shqiptare do të fundos përfundimisht ish presidentin. Analisti Ilir Demalia dhe Kresnik Spahiu kanë paralajmëruar lajme tronditëse për Metën. Ish kreu i Aleancës Kuqezi zbulon se një muaj para zgjedhjeve në Shqipëri do të publikohen nga shërbimet sekrete të huaja aleate me Shqipërinë dosjet e disa spionëve të Rusisë dhe Serbisë. Mes tyre, sipas Spahiu, do të jetë emri Ilir Metës. Analisti kërkoi që socialistët i kërkojnë falje popullit shqiptar që votuan 22 herë Ilir Metën. Sipas tyre qëndron tek Partia Socialiste dhe jo tek Meta. Socialistët duhet i kërkojnë falje popullit shqiptar që votuan 22 herë një spion. Faji është i juaj, jo i spionit. Një muaj para zgjedhjeve do publikohen dosjet e disa spionëve të Rusisë dhe Serbisë, por këtë radh jo nga autoritetet shqiptare, por shërbimet sekrete të vendeve aleate. Dosja e spionit të vogël Ilir Meta është thërrime krahasuar me ato çfarë do të publikojnë shërbimet inteligjente. Kjo thjesht pengon ligjërisht. Ilir Metën mos të jetë më deputet. Turoni deri në 2025-ën, ata i nxjerrin një ditë para zgjedhjeve, jo një ditë pasi bie nga pushteti. U shpreh Spahiu. Demaliaj, Berisha do gjidosjet. Me daljen e dosjes për Ilir Metën, analisti Demaliaj ka zbuluar gjithë skenarin që ka përgatitur Ilir Meta në bashkëpunim me të tjerët për të djegur dosje. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Demaliaj u shpreh ditën e djeshme se te dietori ishte një triumf me sigurim sa të shtetit nga Komiteti Qendror. Sipas tij është e qartë se dietori 90-s është organizuar nga Komiteti Qendror me Ramiz Alin dhe Sigurim Shteti. Ai shton se gjatë qeverisjes së tij Berisha dogjit dhe zhduku fletë dosjeve të sigurimit të bashkëpunëtorëve që i mori Berisha në krah në demokraci. Sipas Demaliaj, të gjithë kjo ishte një lojë mirë organizuar. O, kjo ishte loja, te dietori në 10 triumfi sigurimit të shtetit me direktiva të Komitetit Central. Mbas daljes së dosjes së Ilir Metës, si bashkëpunëtori i sigurimit, qartësisht dietori 90-s është organizuar nga Komiteti Qendror me Ramiz Alin dhe Sigurimi Shteti, duke filluar me liderin e dietorit, Bualli Azem Ajdari, Ilir Meta, Preç Sogaj, Çiftelia Frok Çupi, Lulla Feziu, Korani e plot të tjerë. Deri tek lideri historik, u shpreh Demaliaj. Gjatë qeverisjes së tij Berisha, dogjit dhe zhduku fletë dosjeve të sigurimit të bashkëpunëtorëve që i mori Berisha në krah në demokraci. Gjithashtu Demaliaj paralajmëron pasojat e rënda pas këtyre zhvillimeve. Sipas tij, dëmi është bërë në atë pikë sa është i pariparueshëm. Nano dikur pa të thënë se Partia Socialiste i ka të gjithë në mikrofilma. Tani që shtrydhi si limon si zakonisht bëhet me spionët, po janë nxjerrë. Do kemi dhe më, por dëmi është bërë në atë pikë sa është i pariparueshëm dhe do të ketë pasoja të gjata dhe permanente. Përfundoi shkrimin Demaliaj.